Bashkimi Demokratik për Integrim ka pezulluar antarësinë e kryetarit të strugës Ramiz Merko, i cili u vendos në listën e zezë amerikane. BDI bën gjithashtu thirrje për hetimin e pretendimeve të zyrtarëve amerikan për korrupsion të lartë të Merkos, i cili drejton prej 4 mandatesh qytetin shqiptar në Maqedoninë e Veriut. BDI ka qëndrime të qarta sa i takon shtetit së drejtës, shtetit ligjor, luftës kundër korrupsionit dhe punës së bardhësve të funksioneve publike dhe partijake. Njoftojmë opinionin se BDI kërkon nga institucionet të hapin menjëherë hetim gjithë përfshirës për zotin Ramiz Merko, për gjitha pretendimet dhe informacionet e mundshme që dalin nga ky vendim i Departamentit Shtetit. Ambasadori amerikane në Shkup paralajmëroi plotësimin e listës së zezë me emra të tjerë të zyrtarëve të korruptuar dhe siguroi se ka prova të forta për korrupsionin e zyrtarit të lartë të BDI-s. Sekretari amerikan i shtetit përcakton individët në bazë të disa kategorive sepse është i obliguar nga ligjet amerikane. Nëse i prezantohen prova për korrupsion dhe aktivitete dëmtuese, atëherë ai është i detyruar që këta individ të fusë në listë. Shpesh kjo iniciativ bën dallimin dhe dërgon mesazh se ne e trajtojmë korrupsionin seriozisht dhe ju japim zë qytetarëve që luftojnë korrupsionin në vendin e tyre. Për kryetarin e komunës së Strugës, Ramiz Merko, janë të paktën 6 dosje në hetim paraprak në prokurori, të cilat zvarriten prej vitesh. Ndërkohë, opozita shqiptare dhe ajo maqedonase kanë kërkuar shkarkimin e Merkos nga posti kryetarit të Strugës.